cili për të cilin është përgjigjur dhe i është dërguar me shkresën që të tregoj me firmën time Institutit Ndërtimit, quhet akt ekspertizë. Janë dy gjëra ndryshme. Akt konstatimi është një dokument primar i cili është bërë tipikisht brenda 2 apo 3 javëve të para pas tërmetit dhe i cili vlerësonte thjeshtësisht me sy nga ana e inxhinierëve situatën. Dhe që në vlerësimin e parë, ashtu siç të lexoj me drejtë se dokumenti që lexoj është vërtet kapaciteti për ta kuptuar është i limituar. U tha që Hajde morti, vazhdoti. O humorist. Evakuoheshin banorët. Hajde moro, se je dhe në restorant aty, ku po ha, ku po dërkot, çoj dritat aty. Familjes Aglim Bozhiçi çoj dritat. Kaq bojti, çoj dritat atyre që kanë marrë sot ke shtëpia, çoj dritat. Edhe nëse po gënjej un, mbaj un përgjegjësi, për këtë që po them. Vetëm ta mbaj. Kalliçi, sa dukesh aty që je në restorant, ku je aty? Kalliçi. Ku je aty? Është në çoj dritat. Kalliçi ta mbaroj. Ti vajt ke zyrat e OSHE sot aty. Kalliçi ta mbaroj. Pyetja për dritat tonin ka dhënë urdhër bashkia, që të heqim dritat banorëve. Kalliçi na tregoti. Kalliçi ta mbaroj sqarimin. Kalliçi. Po masniku, Kalliçi lutem. Bën këto humorist. Ta mbaroj sqarimin e vet, pastaj ju mund të po masniku. Është në Skype. Po. Gjithë personat të cilët sot Zoti Kliç takoi janë shpallur fitues për të marrë një banesë të re. Me rall, unë mund të them të gjithë emrat e secilit prej tyre, janë shpallur fitues, pra kanë aplikuar dhe janë shpallur fitues. Dhe unë mund të them specifikisht, pra zonja Ferizlete, Çapi, ka aplikuar për të Zoti Petrit Çapi dhe shpallur fitues për një strukturë 1+1 dhe gjithashtu është trajtuar që nga fillimi i vitit me bonus qiraje. Ka marrë bonus qiraje për 2 vjetësh. Pra ajo s'duhet që ndrote në atë banesë, duhet i është paguar nga qeveria shqiptare bonus qiras dhe ajo mund të jetonte normalisht një banesë me qira. Gjithashtu zonja Xhevaire Isupaj, e cila gjithashtu ishte sot në krah të ka marrë nga programi rrëtimit, ka dalë fituese për një banesë 2+1 dhe është trajtuar për 2 vjet e gjys me bonus qiraje. Zoti Sherif Laçi, i cili gjithashtu ka qenë sot në krah të lindit, është shpallur fitues për një banesë 1+1 dhe është gjithashtu trajtuar për 2 vjetësh me bonus qiraje. Zonja Afërdita Berliku, e cila ishte një nga zonjat në mosh që ishte pranë nuk ta duan emrat, pra janë shpallur mazi. Nuk ta duan, nuk ta duan. Sa ato të kërkonin? Kërkonin një kontakt sot që ti sqaronin. Janë trajtuar prej 2 vjetësh e kusur me bonus qiraje. Që thot, neve kemi lajmëruar në mënyrë sistematike që banorët nuk duhet të ndrojnë atë pallat, është vënë shirit i pallatit në moment në parë, tani neve çdo shtëpie nuk i vejmë dot policë që njerëzit mos kenë mundësi të kthehen se do merrni gjërat e tyre. Një pjesë e tyre pavarësisht se kanë marrë bonus qiraje, kanë qëndruar në këtë banesë. Pikërisht kjo është arsyeja pse është vendosur që objekti të prishet në mënyrë